Salat e klinikës së kirurgjisë maksilofaciale të martën qëndruan të mbyllura. Në munges të anesteziologut, të gjitha operacionet e para u anulluan. Si që mërvesh, televizioni për këtë ditë ishin planifikuar të kryeshin 4 intervenime kirurgjike. Dy nga këta pacient të shtirë në këtë klinik dhe dy të tjerë kam pasur termin sot. Dërisa janë edhe 25 pacient tjerë në listën e pritjes, të cilët nuk janë të hospitalizuar, por që po presin për t'ju nështruar intervenimeve kirurgjike maksilofaciale. Kjo situatë erdhi pasi anesteziologu i vetëm i dedikuar për sallat e kësaj klinike ka kujdestaruar në mjekimin intensiv qendror deri në mëngjes, duke e zëvendësuar një koleg tjetër. Një anesteziolog është infektuar nga virusi korona, atë anesteziolog është dashur patjetër ta zëvendësoj dikush në kujdestari. Madje bllokët kirurgjike janë njoftuar tash e disa javë se mund të kenë raste të tilla. Duhet të jenë të gatshëm për edhe të papritura kur mund të bjen programi pa paralajmërim sepse nuk ke mundësi me dërgu njerëz shtes. Me gjithë këto, kirurgët maksilofacial nuk ishi njohuri para prakish për këtë mbyllje. Kolegu e ka lajmëru një prej kirurgëve maksilofacial, me një mesaj, a i ma të regoj mund mëngjes, që për këtë arsye nuk ka sot anesteziolog. Ditë më parë, televizioni ka raportuar për mungesën e këtyre specialistëve, e cila po cilësohet si emergjencë kombëtare.